Vladimir Putin dyshohet se ka një vajzë jashtëmartësore, e cila jeton në Paris me një emër tjetër dhe punon si DJ, raportuan mediat ukrainase. Vajza 21 vjeçare, e cila identifikon veten si Luiza Rozova ose Elizaveta Olegovna Rudnova, u zbulua nga një kanal televiziv Ukrainas. Thuhet se ajo është një fëmijë nga një marrëdhënie e shkurtër midis Vladimir Putinit dhe Svetlana Krivonogi, një ish pastruese që tani është një nga gratë më të pasura në Rusi. Svetlana Krivonogi, më parë në media u quajtë e njohura e Putinit. Gazetarët pretendojnë se kanë gjetur certifikatën e lindjes së Luiza Rozovës, e cila ka lindur më 3 mars 2003. Emri i babait nuk është i shënuar në dokument, por atësia është shënuar si Vladimirovna, gjë që do të sugjeronte se Putin është babaja saj sipas traditës ruse. Gazetarët zbuluan gjithashtu se pseudonimet e saj të supozuara ishin të lidhura me Putinin. Oleg Rudnov, i cili vdiq në vitin 2015, ishte një mik i ngushtë i Putinit dhe raporti sugjeron se emri Rudnov ishte vënë për të maskuar origjinën e vërtetë të vajzës. Luiza Rozova është, siç thon ata, një variant i këtij emri. Në raport janë publikuar foto dhe video nga rrjetet sociale tashmë të fshira të Luisa Rozovës, në të cilët ajo shihet duke kërcyer dhe duke bërë fytyra përpara kamerës. Ajo i fshiu llogaritë saj në vitin 2022, menjëherë pasi Putin i urdhëroi pushtimin e Ukrainës, pasi përdoruesit e medjave sociale e provokuan me emoji të flamurit Ukrainas dhe sugjeruan se ajo ishte fshehur në një bunker. Në raportin e tyre gazetarët krahasuan fotot e saj me ato të Putinit nga rinia dhe pohuan se ato ishin pothuajse identike. Megjithatë, në një bisedë audio në rrjetin social Clubhouse në shkurt 2021, Luiza Rozova mohoi çdo ngjashmëri me Putinin. Shikoni, është gjykuar nga fotot e tij rinore, me siguri po ka një ngjashmëri, por siç rezulton, shumë njerëz duken si Vladimir Vladimirovich, tha ajo, duke përdorur një term zyrtar rus të adresës. Në klipet nga Clubhouse, Rozova ka përshkruar jetën e saj larg publikut. Ajo tha se jeton qëllimisht në një fllusk dhe nuk i ndjek lajmet. Unë shikoj, e dini, shfaqje mode, blej revistën Vogue. Më pëlqen të shkoj në një restorant aty pranë dhe të ha makarona të shishme. Të flas me miqtë e mi për thashë themet dhe hetimet më të fundit. Citon një raport Ukrainës, të thoshtë ajo. Nëna e saj, Svetlana Krivonogi, e cila thuhet se është e dashura e Putinit, përjetoi një rritje të papritur të pasurisë. Ai thuhet se zotëron prona me vlerë 83 milion funte, duke përfshirë disa shtëpi në Monte Carlo dhe një jacht. Ajo është gjithashtu antare e bordit të drejtorëve të bankës Rozia, e cila përdoret nga elita ruse për të transferuar para. Përveç kësaj, ajo ka një aksion në vend pushime dhe skive Igor pranë Finlandës dhe është drejtore e grupit kombëtar të medias, i cili shërben Kremlinit për të rregulluar kanalet e propagandës. Vitin e kaluar, Britania atë e shtoi në listën e saj të sanksioneve për promovimin e vazhdueshëm të agresionit rus kundra Ukrainës. Putin ka dy vajza legjitime, Maria dhe Katerina, me gruan e tij Ludmila, nga e cila u divorcua në vitin 2013. Gjithashtu pretendohet se ai ka dy djemë me Alina Kabaeva, një gjimnaste olimpike. Dyshohet se ai ka qenë në një lidhje romantike me Kabaev për më shumë se 2 dekada, por ai gjithmonë e ka mohuar atë.